nuk shkon me këtë negociatë? Së pari, që në mënyrën se si e shqiptoni, nuk është partia demokratike. Rithemelimit? Që është gjë tjetër. E kjo është një gjë që do duhet ta vënë në dukje, për këdo, sigurisht ju vjen drejtën tuaj të përdorni çfarë do lloj epiteti në gjuhën shqipe, por ligjërisht, institucionalisht, nuk ka një parti demokratike të rithemelimit. Ka një grup të rithemelimit, grupi Sali Berishës, po, kjo është një gjë. Partia demokratike është institucioni zyrtar, ligjor, i cili i përfaqësuar, me që po flasim për negociatën, thoni, është i përfaqësuar në Komisionin e Reformës Zgjedhore prej kaq e kaq kohësh, komisioni i cili ka zhvilluar veprimtarinë. Kupton, por sa duhet Partia Socialiste me këtë grupim, po i bën e negociatat, zoti Ali Bejaj. Këtu mund të keni të drejtë, unë nuk e di. Di fakti që media, edhe juve po e pohoni, që ka negociata të cilat në çdo rast janë okulte, sepse që nga koha që është miratuar një vendim nga kuvendi, si pas traditës për reformën zgjedhore, çdo gjë e parë do duhet jetë negociat e fshet, aq më tepër pazar, por do duhet jetë çështje që shkojnë në interes publikut. Dhe cilat janë çështjet që janë në interes publikut? Është adresimi i të gjitha atyre çështjeve të cilat kanë ardhur në tryezën e reformës zgjedhore, së pari nga vendimet e gjykatës kushtetuese, po i them dy më kryesorët, kjo është vota e diasporës, e tjetri është çështja e listave, ose lista e hapur, po e quajnë, apo hersi, për këtë që ka pak më tepër njohje.